Atë ka ndodhë në njerë për shumë të shkosh në përto tualetet e këture restoranteve, që kanë këtë dritë me sensor, që kur futesh ti në dizë drita, dhe që sa shkon për të urinuar, për shumë të fiket ajo drita. Edhe që jam këshu. Imagino të ketë një kamerë në qenë të tjë, edhe të bukur. Për me ndoja që partë, që të fiket e jë këshu gjatë gjithë kodë. Po, përse që ju ka ndodhë të gjithë, po. Oke, jo, të bemi shumë serios. Noiz, a ta ka kërkuar në njerë stresi Ferrari për një fundjavë në jugë, për shumë të ka ndodhë? Jo, se... Nuk e japë unë atit. Nuk e japë? Edhe po ma kërkuj se e japë. A i hetë shumë kejtë, ba. O, vërte? A i ka frikë nga avioni, pa i në rrugë hetë si avion. Po e di, e di, e njojë. Po. Jo, thjeshtë në pomendoj një situatë, për shumë që ti a japë për një fundjavë ati në jugë, edhe a i të merë për shumë në ora 4 e më njëzit, sa ke filluar të flerës, ti e të thotë, o zemra e kapa qik të parakolpi, për shumë që... Që është atje, e kapa qik po bëhet o përse një pas, një pas do, qëfar do t'i thojnë që se ndodhë? Edhe ti kur t'a drgojnë foto, shikon që është kap gjitë dera. Mundi kësa thënë një gjë parë se ndodhë, po ndodhë të bëjt si kur... Masa vetë me një s'ka gjovëla e... Pa do t'zine me gjumin plak. Po normale, po normale, po një derës, një pas, një pas dhe një të punë. Unë do kisha shumë dërshinoj që ti bënim një prank ati stresit, tani që ta menim njerë live këtu, sepse sot jemi live nga emisioni, dhe ti thoi që ti bënim në një shakat të tipit që keni marrë një qenë ose një luan. E ke vërësysh? Që keni marrë një luan të vogële dhe duhet të ambash ti nga shpia, se mos lëngë të atë shpia, si të ambaj luanin.